Që sot, nëse nuk e keni ditë, koleg, është dita nacionale për mi jam shu kolegut një shuplak. To slap. Money, e, për juve që nuk e keni ditë, popcornat, apo kokoshkat që i themi ne, janë ushqimi më i shëndetshëm. Po, po. Kjo për arsye të vitaminave që përmbajnë, që qojnë në rigenerimin e eshtrave, muskujve dhe indeve. Po ashtu, janë të mira edhe për dhëmbë. Krejt kjo deri në momentin kur i hudhet krip, vaj e gjërat të tjera. Qysh i thojnë kokoshkave në gjilan, gjilan, se di, qysh? Pucka? E, gjilanas, gjilan gji, qysh mërë pucka? Kokice, ne i themi. Po pucka. A me një kutik pucka. Interesant pucka, mirë. Do me thënë, është ushqimi më shëndetshëm deri në momentin ku nuk i hudhet krep, vaj edhe shije të tjera që i shtohen zakonisht. Kokoshkat, puckat, palago që i thot dikush. Loj, loj, emra. E, një njeri, qërën, dëgjën me vëmendje, një njeri nga Ruanda e ka mbyllur veten për 55 vjet pas që frigohet nga femrat. Si e nave shnat, më nënë është do njoni në Ruanda. Zotri Satemoj, Lela Familia, remix nga Megan. Kaltiksens va vita, kështu e ka një farem një interesant, vuan nga ginofobia, që është frika ndaj grave. Për 55 vjet është mbyllur, aj sa po shë një femër futet brenda dhe mbyll dyert, se frigohet nga femrat. Pavarësisht që femra gra vendase janë ofruar për t'ja larguar këtë fobi, nuk kam pasur sukses asnjëherë. Pra, ky njeri vuan nga frika ndaj grat. E, deri në vitin 1956 në Francë, fëmijeve i është dhënë verë me pi gjatë drekës në shkollë. Po, verë dhe alkohol. Kjo për arsye që është besu se alkoholi mbyt bakterit dhe ndihmon në rritjen e fëmijeve. E, për ndryshe sot, nëse nuk e keni ditë, koleg, është dita nacionale për mi jam shu kolegut një shuplak. To slap. Money, olioni, ju lutem, koleg. Që edhe ka regula. Qërë, duhet me shku si pas regulave. Regulli numër një, vetëm një person në një orë duhet me u godit. Nëse tash e godet trimi e ndritin, një orë s'ki drejt me e godit ma. Pas një orë e prap. Dë, nëse e godet dikën dhe a i bën gjest i rritua, s'ki drejt me godit prap. Edhe regulli 3, jo gjithë se cili duhet të goditet, pra. Së s'mon është me shku drejtorit, mjam shumë shuplak. Në nëndonjë, dita nacionale për mjam shumë kolegut një shuplak, është sot. Unë e kumbyll derën, s'mujnë me...